Shko, po, kjo me kampion bote, tjetër, po në rrjetë që edhe repert. Kanë mbështetje më të madhe ndaj favoritëve. Tjetër sy e kqyrin kampion olimpik e botnor me kundërshtarin që e ka. Edhe gabimet. Ndodh kudo kjo. Bra, edhe gabimet. Që si bën një kampion, Ajtë se, a din, kishe se po me lëshojnë me ma lehtësi. Pse e po gjë tillë? Pse? Pse dhe pse? Se kjo ndodhi për Argentinën, po, për Messin. Pra, pikërisht ishte edhe Argentina, jo, po të mund, edhe Argentina me gjithë, po me gjithë, atëherë, o kqyr, Argentina është Argentin, kampion bote, kurse kundër Amer është Egjipti, zi, pak, do më ma lehtë. Është nivel tjetër. A është e drejtë apo jo? Jo, nuk është e drejtë. Nuk është e drejtë. Bro, po gjithkund në botë, gjithkund në botë, në sporte, ama është di, gjeni kqyrët ku kampioni olimpik botnor, ama është di, si futboll, për botnor gjithë, kqyrët Kush me ka pëllu pak, e një njancë, gjithë e ka ai kampioni atë përparësinë, edhe që s'është në rregull, që thënë, mm, nuk është në rregull. Pse, rezultati nuk kthehet, që tha kur komisioni, komisioni mund me dënu referit, e dënon e përjashton prej ndeshje, si në boks për e për një vjet a 6 muaj e dënon, a rezultati s'e kthen. Që është e keqe. Që e më e keqe. Që është shumë e keqe. E pra atë është edhe mas rrallë që do të mbrojt refert, po më kqyr veç drejtësi, a më është drejtësi, po edhe tjetër sy e kqyr, çdo refer e kqyr tjetër sy ndoshta, e kqyr na pe, si shikus, tjetër është ai prezent.